Jeta do të vazhdoj. Me këtë mesazh është çelur ekspozita fotografike në Galerinë Nikolet Vasia në Durrës, me pjesëmarrjen e 11 mjeshtrave të fotografisë nga Tirana e qyteti bregdetar, të cilët u bën këtë fund viti në solidaritet me qytetarët dursak, të cilët ende vuajnë pasojat e tërmetit të 26 nëntorit. Titulli i ekspozitës u quaj Continuum për Durrësin dhe sipas Toland Tashos, kjo është një lloj solidariteti me qytetin. Ne jemi një grup dashamirësish të fotografisë në Tiranë që her pas here mlidhemi dhe bëjmë fotografi dhe diskutojmë dhe flasim për fotografinë. Në takimin për fund viti që do të bënim, vendosëm që këtë ekspozit ta sillnim në Durrës. Dhe në një farë mënyre ne titulluam vazhdimësia, Continuum, dhe do të jetë që jeta do të vazhdojë, si më thonë, dhe ekspozita fotografike, por dhe solidare. Është një lloj solidarizimi me Durrësin. Kjo ishte kryesorja. Dhe ne jemi 7 miq që mlidhemi për këtë punë. Jo në fotografi, kryesisht janë në profesionet të tjera, por jemi të gjithë dashamirës dhe të fotografisë. Dhimbjen, edhe ne paka shumë e përjetuam, por jo në stadin tuaj, dhe kjo ishte kryesore, që këtë gjë ne vinim ta ndanim, ose të bëjmë solidar në i farë mënyre, asë bashkë me qytetin tuaj. Ne të gjithë zgjodhëm fotografi nga Durrësi. Se cili kishte fotografit nga Durrësi, sepse si që dini Durrësi, sidomos kohën e verës është edhe pak Tiranë, neve këtu e kemi pas historikisht vrapin në kohë plazhit. Absolutisht. Kështu dhe fotografit janë kryesisht nga Durrësi. Në kohë të ndryshme. Njeriu e shpreh dhimbje në mënyra të ndryshme, ndërsa ekspozita erdhi si medium për të shprehur mendimin se Durrësi pas kësaj të keqe do të ringjallet. Kjo ekspozit do të ishte një medium për të shprehur dhimbjen, mendimin se Durrësi pas kësaj të keqe do të ringjallet. U shpreh e apasionuara për fotografin Miriam Neziri. Unë fakt jam një dashamirëse e fotografisë që së bashku me miqtë e mi nga Tirana kemi ardhur sot në Durrës. Të gjithë jemi të mendimit se njeriu e shpreh dhimbjen me mënyra të ndryshme. Edhe po të referohemi kulturës etnografisë, ne kemi këngët e vajeve, gjamën, izopolifoninë, të gjitha këto dëshmojnë që njeriu ka gjetur mënyra të ndryshme për ta shprehur dhimbjen. Dhe kjo ekspozitë, fotoja për ne ishte një medium për të shprehur dhimbjen, për të shprehur mendimin se Durrësi pas kësaj të keqe do ripërtrihet. Është një shprehje solidariteti dhe dashurisë që kemi për njerëzit që kemi këtu në Durrës, për qytetin. Fotografi dursak Elvin Shytaj thotë se kjo ekspozit ka ardhur si një rreze shpresë me mesazhin se jeta është më e fortë se çdo gjë tjetër. Duke lidhur më tepër dhe me atë që ky qytet kaloi, ne thjesht do të dëshironim që të jetë një rreze shpresë që jeta është më e fortë se çdo gjë tjetër. Dhe erdhi si iniciativë dhe Rolandit dhe miqve të tjerë nga Tirana. Një farë mënyre është një rizgjim, në më thëmë, i këti qyteti dhe i dëshirave, apo në të rast, i pasioni që në nësë bashkon për fotografin. Lidhe me qytetin si që ka qenë dhe si mund të abrim dhe në mirë, në më thëmë. Në Galerinë e Arteve Pamore, Nikolet Vasia, kras punimeve të mjeshtrave janë ekspozuar punime artistike nga Gëzim Domi, Luania Hupi, Adriana Fizi, Aida Hoxha, Andi Papastefani, Miriam Huta, Ilir Ciko dhe Taulant Bimo.